Selamu alaikum të ndëruar të lishikues, pa që dhe begatita Allahu të qofshin me ju. Mirë se takohemi në emisionin Zërja Arsyjes. Tema për cilën do të flasim të ndëruar të lishikues janë pushimet verore. Tani me të gjitha institucionet arsimore, jo vetëm shkollat të filore dhe ato të mesme, por edhe universitetet e kam përmbyllur këtë vit akademik. Nëzënesit janë të lirë dhe janë në pushime verore. Gjithashtu edhe në për administrata, shumë punënjes janë në përpushime. Për të kuptuar se si të duhet të shfrytëzuar këtë kohë dhe çfarë na thot Islami në lidhje me pushimet, me mua në studio është hoxha jonë i nderuar Enis Rama. Atëherë, selamun alejkum hoxhë i dhe mirë se erdhët. Aleikum salam, mirë se jeni. Faleminderit për ftesën. Atëherë, po a lexojmë pyetjen e parë. Cili është qëndrimi i Islamit në lidhje me pushimin apo arktimin e fjalë? Fillimisht para se të filloj përgjigjen e pyetjen e parashtruar, dëshiroj që të gjithëve t'ju uroj pushime të këndshme, dëshroj që të këtë gjithë të mbretërën rahatia, shëndeti, uniteti dhe harmonia familjare. Sa i përket pyte që e keni parashtruar, ndërshë a shumë njerës dhe që ditën se a thua valë i islami ka që për këtimin, përshka këse shumë për njerësve mendojnë se islami është një fejë mbyllur, është një fejë cila nuk pranën busqeshin, nuk pranën arktimin, nuk pranën dëfrimin, është një fejë që la mundot të mbanë sërësit në kulmë, vazhdimisht, e kështë më ratë. E që fatmirësisht kjo nuk është e vërtet, a i që ka mendot. A i që le për cilë jetën e Muhammedi sallallahu a.s. i që le praktikisht është e, autoriteti i vetëm në islam që duhet për mesti të shikohet qëndrimi islamit për gjërat e ndryshme, do të vërimë se jetë ati ka qenë e lërmishme me gjërave të rëndësishme serioze, por edhe të që janë të natyre arëktimit dhe dëfrimit. Muhammedi sallallahu alaihi sallam edhe në rastet më kritike, në mësën që të jemi pozitiv, në mësën që të jemi e, me disponim, duke i adërzuar qërët Allahu të azogjel. Në një adithë Muhammedi sallallahu alaihi sallam thët të besumu ke fi vajhi e khike sadaka, të busqeshtuit tënd në ftyrën e vllaut tënd është sadak, lëmosh. Do thot vetëm që ti busqesh dikujt, ti a ja shpresh dikujt disponimin tënd, kjo është një farë lloj, një lloj sadak, një lloj limoshe. Gjithashtu një herë një shok i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kishte dalur nga një ligjërat e të dërguarit dhe kishte shkuar tek shtëpia e tij. Kur kishte shkuar në shtëpi, duke u arritur me fëmijë, me gru, duke, do të thotë, u dëfryer me familjen e tij, ju kështë kujtuar se mësë është valë kjo në dëni në nëqmim dhe përbuzje i legjiratës që e kështë ndëgjuar të ki tërguari sallallahu alesallam. Dhe doli nga shtëpia duke thënë, na fe ka handhale. Handhale e ka pas amë në handhale dhe tha, u bët dyftësh handhale. Në momeni kër aje bërëhëris kët, kët, kët të këtë kët, të ti të brendshme, u takua me një nga shok të Muhammedit sallallahu alesallam, i cili që e bubekri, shok i afer i Muhammedit sallallahu Dhe tha çfarë ke? I tha, unë po e ndi vetëm se jam bër dyftësh ftyrsh. Nga se kur po jam tek i dërguari sallallahu alaihi wasallam, po e ndi vetëm di si më mirë në besim, ndjen se jam në xhennet, frikë nga xhehenemi, po kam afër vetes ime. Kur po shoj te familja ime, dëfrimi, arktimi po mban që ti harrojm këto gjëra. Dhe kjo po po më frikson se mos jam një lloj dy ftyrshë. Nga sa ti jam ndryshe e këtu jam ndryshe. Apo bëkë rëtha, po, po edhe unë kam këtë ndjenë, edhe unë kështë ndihem shkojmë së bashku tek i sallallahu alaihi dhe ia parashtrojmë këtë problem. Ku shkojnë tek i sallallahu alaihi dhe ia parashtrojnë këtë problem. I dërguari sallallahu alaihi e kupton shumë normal. Tha thot po të ishit po të ishit në të gjitha rastet njëjtë si kur në kohën kur jeni tek kënë duke ndëgjuar legjerata atëre kjo dhëtishtë një shkall si kur se mund të temin e super njërzore do të kish mundësi ti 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 ti, ti shënit me lajket, do të nuk do të mbetesh me njerëz. Do të kish mundësi ti shënit me lajket, do të kish mundësi që të përshëndetesh me me lajket. Krijesa që na nuk i shohim, do të më nuk do të rish njerëz. Mir po oh handale es sa'a was sa'a. Oh handale një një çast kështu e një çast kështu. Do të një çast do duke mësuar, duke studiuar, duke adhuruar Allahun Azza wa Jall, por edhe një rast duke u dofruar duke arritur. Gjasë në të shmëria njëri një të kërkon një gjë të tillë. Për ta thënë Islami nuk i mbyll të dyrë. Përkundrazi, sipas kuptimit Islam njeriu ka mundësi që edhe dëfrimin e tij, arkëtimin e tij, pushimin e tij ta shndron në adhurim. Qysh për shembull, un jam në punë ose jam në xhami ose ku do të jetë. Kur kthehem në shtëpi, familja ime padyshim është lodh duke qëndruar në shtëpi, jo gruaja me fëmijë, jo fëmit, duke ndajë në shtëpi ose në shkollë, janë lodh. Do të them që për hir të Zotit po i marr dhe po i qes dikun. Ti të fresh me ta, ti e rrugtosh me ta, por për shkak se të ka stimuluar ty frika ndaj Zotit, besimi ndaj Zotit e tër ai arktim, e tër ai dëfrem, dërët ai pushim shndrohet në adhurim. Ti ke sevap. Ti ke problem tek Allahu Azza E çfarë ke ti shumica për njerëzve nuk e llogarisin adhurim gëzimin që e futin në zemrat e, e bashkëshortëve të tyre, gëzimin që e futin në zemrat e, e fëmijëve të tyre e kështu me radhë. Pa e shikoni Islamin se sa gjerësisht e përfshin duke mos e ndar nga tërësia e adhurimit nuk e ndon as arktimin. Do adhurimi është një tërësi e përgjithshme që përfshin në të gjërat e shumta e që nuk përjashtohet nga këtë tërësi as dëfrimi as pushimi, normalisht nëse bëhet në rreth kufive të lejuar fetarisht. Kur jemi te këto organizime familjare që mund t'i bëjmë kudo në natyrë, e në një farë këto do të shëndrohenin edhe në adhurim. Gjithashtu do të përmendet se te familjet pikërisht te disa familje ekziston dhe një keq kuptim. Disa nga familjet të shohin Islamin si gjë që u ndalon pushimet. Për shembull, bie fjala në bregdet e kanë të ndaluar të shkojnë apo jo. Ky është një keq kuptim që shpesh herë e hasim në për familje. Unë përmenda do të se ne kemi nevoj që ta njojmë islamin vazhdimisht dhe si që e kemi përmendur e në të ndryshme keq kuptimin ndaj islamit bën që njerëz të kenë pasur një lloj aversioni ndaj tij, një lloj alergjie, një lloj paragjykimi kur bie fjala për islamin. Ne i thrasim të gjithë ata se islami është i hapur. Jeta e pejgamberit sa më është një libër i hapur. Nuk ka udhëheq në botë, nuk ka udhëheq në botë. Do të sfidoj të gjithë ata që mendojnë ndryshe. Nuk ka udhëheq në botë që jeta e tij ka mbetur Libër i hapur për të studuar gjithë segment i kësa jetë, ma dje dhe e intime, si kur si është jetë e Muhammedi sër Allah. Në dim për të si është la, Ne dim për të si si, si si ka ka qendruar shtëpitë e tij, ne dim për të si si, si si ka kaluar ku me me, me gruan e tij, si çdo segment i jetës për cilë, së tij është përcjell. Nga së shembulli i on. Ti dim për shembull për një kryetar jetë e tij publike, por ti nuk dim për jetën e tij private të din për dikon prijet në dikujt private për shumë të kufizuar, nuk din për pjesën e mbetur. Për dërguar in sallallahu alaihi wasallam çdo kush ka transmetuar. Ka transmetuar shoku i tij, ka transmetuar gruaja e tij, ka transmetuar uh, i tij, çdo kush ka transmetuar për për, për ti. Dhe të gjithë janë unifikuar në këto transmetime se ka qenë njeriu për kryer. Për shembull, për dikon për neve ka kompën mundsi të na lavdron shoku, por ndoshta ju edhe prindë nga se aina një më mirë. Komëzit a lefdojnë prindje, po ndërse jo dhe shoku, se ajna një që një për jashtë, në gjithë kërë ndërshat dikush din nga një pjesë të erë të jetës tonë. Nëse kjo nuk do me Muhammedin së sërëm. Ate po themë, për dhe sa është liber i hapur, është mundësia që të këthejemi dhe të shikojmë se, a në ka ndaluar më të vërta i këtë? A në ka privuar i dërguar i sallallahu a.s. nga dëfrimi, nga rëktimi? Rasi që e të fillim është argument një që e, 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 e demanton një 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 dilemë dhe një pretendim të tillë. Kur bie fjala për detin, deti është krijes e Zotit. Allahu xhalla ole ka krijuar dhe përfshihet në krijesat e Allahut azza wa jall. Ndërsa Allahu xhalla xhalali në Kur'an thotë: "Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil al-ard jami'an." Ai është Allahu i cili ka krijuar për juve, për juve njerëzve, çdo sen që ka në tokë. Do të thotë deti është në tokë, çepto kuptojmë se Allahu e ka krijuar detin për neve, njerëzve. Dhe rrëdhëm ishtë për i këti deti, në nënkuptohë si një begatje që ka konfirmuar kurani ma herët. Andaj, nuk është haram me shku në deti, nuk është haram me shku me u dëfri në deti, nuk është ke haram, për kundra zi. Por duhet këtë kufi ose para... E rëndësishme është që dëshrej të them në këtë kontekst, si kurse e përmend të dhjo, se nuk bënd të mendojt me thonë se istome e, e ndalen detin, ja, istome me shku në me ulan në detin, Islami lejan, mirë po, islami e ndalan lakuricin, islami e ndalan qëndërimin, islami e ndalan amoralitetin, e kësë më radhë. Pra dhe në momenti kër deti bëhet, shkak për të zhveshën njerëzit, edhe nga teshët për nga morali, fatë këtështë, nga se tje në përplarës dhe ndryshme nuk bëdhë vetëm zhveshja teshëve, por zhveshët njerëzit dhe nga një piesë e moralit e ti. Në mos atë të madhen, zotë në rrën nga nga amoraliteti komplet, shikimi. Shikimi është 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 një ميدan i hap por ato që njeriu ka mundësi të shikon në ndër të çdo kujt për njerëz atje. Edhe edhe dikush edhe dikush shikon në ndërin e tij. Në gruan e tij. Pra pjesë e turshme që na ka urdhëruar Allahu xhallahu ta mbulojm, ato janë simbol i moralit dhe i nderit tonë. Në momentin kur ti zhvesh, jep hapësirë për të tjerë, ton ti me, me një fjalë sipas Islamit ke hiq dor nga një hisë me vërtet e rëndësishme për moralin dhe për nderin tonë. Prandaj ajo që kanë dhënë për detë, ajo lëkurësi, ajo zhveshje. Ai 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 te kalim kufish që ndodh atje. Kjo është ajo që ka bën të ndaluar besimtarët të shkojnë atje. Gjuha banale, muzika, gjithë. Gjithë ato çka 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 mund numëron pasaj për ato që kanë dhënë deti. Andaj edhe edhe buka ka muzikë konzot haram kur djeli pa shamulë ka e ka e ka një thikë fika është e të bëshme për me të coptu mishin, për me të coptu bukën, por në momentin kur dikush dëshon ta vret dikën, bëhet haram bajtja e saj. Kështu që edhe edhe deti i bashkangjitet t'i kuptimi. Është i lejuar bën të shkohet, por jo në forma që farë do të jse. njëri njeriu është zgjidhur për shkak të shkon deti jashtë sezonit, kur nuk është e i shfaqër ky grupimi i madh njerëzve nuk ka lakurisit të madhe, përfëron një, një vend pak më të izoluar, jash sezonës, nuk ka kalablak të madhe, të del pak, të defret pak, nuk ka kufra probleme në aspekt. Probleme në bete që të shkot në sezon, të shkot në korat kur kër vlën ajo që ka islami e shpal të ndaluar, përshka këtë pasojve të këqia që ndodhen, në dimë raste, x raste, nuk dëshet ashtë ta banalizaj edhe emisionin, duke hyrë në raste banale, që shka ndodhë që skuan bure grupa pasaj të ndahen, ndodhin vrasje, ndodhin probleme, ndodhin konflikte për shkak se shikoj ju ai shkoj të shumta. E mos është për punë të tjera, të sa fatkeqësisht, fatkeqësisht ndodhin atje. Edhe ajo që dëshoj për fund të them është se të përkufizohet pushimi vetëm tek bregdeti. Është shumë problematike është shumë problematike. Është edhe një keq kuptim tjetër, pra pyetja radhës pikërisht do të ishte kjo. Uh, Disa nga njerëzit e kanë kuptuar që me fjalën pushim duhet nën kuptuar vetëm pushimet në Bregdet. Është saktë kjo apo jo, apo ka edhe forma të tjera të cilat do, do të ishin të dobishme për shfrytëzimin e kësaj kohe që ne do ta quanim kohë të çmuar. Un mendoj se fatkeqësisht uh, shumë për njerëzve pushimi që ata dëshrojnë ta bëjnë është lodhje për ta. Pushimi është pushim, dhe duhet kjo fjalë ta ketë ndikimin e vet teknik, që të pushojmë realisht. Do të që të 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 lirohemi nga ngarkesat, jo të ngarkohemi për të asaj që jemi të ngarkuar. Pse po e them këtë? Për shembull, duke u nisur nga kuptimi i ngushtë i pushimit, se duhet të shkuar dhe në Bregdet, dhe nëse nuk e shkuar në Bregdet, ti nuk ke pushuar. Në qovë se prindi nuk i dërgën fëmitet i mbregdet, atër si pas kuptimit të ngusht të njerëzve, Ku do që të shkojsh? S'ke pushu. Duhet me shkum bregdet. Edhe pësë kënë nga njëre, është e, e, ka një kost të të caktume për bugjetin, për bugjetin familjar. Dhe që ka bëj njerëzit? Dhe të rënë, tashme, kemi po adhe ofertet e bankave të ndryshme. Në pushim me, me filen kartën, në pushim me filen bankën, në pushim me filen ofertën, e kësë më radhë. Nga se dhe ta kanë nuhatur, kët, kë, kët, kët këtë që kuptim të njerëzve, dhe u kanë hapër dyrë e kredive të ndryshme. Dhe njëri kras borçve që i ka, kras ngarkesave që i ka, ka mundësi të bëjë një pushim solid, diku të jetër me shku, por duhet me shku në deti. Dhe kjo, kjo e detyron që të merë kredi, të merë borç, dhe për dirës është ajnë pushim, met i ka të këborqi, met i ka të ngarkesa, ose ndosha alirot nga e përkosisht, kur këthejet, pasojat e borçit, kërkesë shumë të, filan të malkon pushimin që ka shkuante. Për dhe për këtë arsye, nuk është e drejtë, nuk është e udhë që të përkufizohet pushimi në bregdet, apo edhe që të mirët bërshë të ngarkohet kërë familjarit, ngarkohet familja me borë që pëse du të me pushu. Jo, e rëndësishme është që të pushojmë. E ka mundësi që të pushojmë nështë atë në shtëpi duke qenë. Në që se njëri u din të menajëm pushimin, pushimin si duhet. Flasim pak a edhe për ato format e dobishme, pra duke qenë në shtëpi, duke vizituar të afermit, apo për ndë një formë tjetër të mundshme e që pa dyshim në ka sugjeruar vetë islami. Pushimi, pushimi është një, një kohë e caktuar që njeri lirohet për një obligime të caktuar. Dhe në të në pushim, që ka në kuptën pushim, do të është jam maj lirë të kry disa obligime të cëtë nuk kam patë mundësi t'i kry kohë në kohën kur kam qeni zënë. Që kërë zën. është pushimi? Nuk është pushimi të flejsh, jam të pushu. Këtë të veç kërë pushim. Po për shambullë, gjat gjat vitit shkollor. Fëmia ka qenë në shkollë. Në qoftë se ki gjyshin larg, s'ke pas mundësi më, si më shkoj me vizitu. Dajën larg, s'ke pas mundësi më, si më shkoj me vizitu pse fëmia është në shkollë. Tash kur pushimi është shansa për udhëtim, është shansa. Andaj pushimi është një term i gjer që nuk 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 nën kupton sikur se ka vetëm shtirin e zallën e plazheve të ndryshme dhe dhe çfrenimin e kësaj rradh, por nuk kupton gjëra të shumta. Prej mënyrave të ideale të shëzimit të përshëzimit është që të gjitha ato obligime, do të dëshra që kjo të kuptuat drejt, të gjitha ato obligime të cilat nuk kemi pasur mundësi t'i kryem për shkak të disa obligimeve tjera, koha e pushimit është rast ideal për t'i kryu këto obligime. Do të gjdo obligim që kam familjar, ndaj farefisit, ndaj vetës time, ndaj shëqëris, ndaj gjdo kujt, obligim që kam pas, nuk kam pas mundsi ta kryej për shkak se kam qenë obliguar me punë, kam qenë 8 orë në punë për shkak se kam qenë në shkollë, për shkak se kam pas prime. Pushimi është rast ideal për të shfizuar këto kohra, për të shfizuar këtë pushim, për të këtë obligime. A në sigur që e të sekët, vizita është pushim. Në shumis në raste, në shumis në raste, si pas islamit, është shumë ma, ma bujare, është shumë ma humane, që të shkajsh ta vizitosh gjyshin plak, dikun larg që e ke. Gjyshin, tezën, ndajën, ti gëzosh ata. Duke qëndruar tek ata, kjo është çevap më i madh se sa më shku u udhëfry në sa dikun vet, mirë individuale. Prandaj, kena mundësi që ti shuzim pushimet e, duke dalë në mal, duke marrë ajër të pastër, kena mundësi që ti shuzim pushimet duke shkuar për shembull në vizitë të akrobave të ndryshëm, Këna mundësi që, që të zhvim pushimet duke reguluar dhe që kanë shtëpi, që me dhe vërtet në ka munguar, e ta s'këna pas mundësi të regulojmë gjatë korave të punës, ta shka arë shansa. Ka të në qëse ti për shambull e ki një dhomë të fmive që da me regulu, po s'ki pas mundësi, ka se ke qeni zënë me punë, ta shë pushime regulan, i gëzën fmit, kjo është një pushimi. Nështë ti vetë s'ke pushu, për fmive o a një pushim, ka se o një dhomë, o një, një komoditet matë madhë e kështë marad. Andaj e rëndësishmë është që, e, të pushojmë, duke mos kushtzuar formën e këtij pushimi. Dhe pushimi nganjëherë është edhe kuptim që e lidha më herët me obligimet. Ti je njëri, një njeri, një i një njeri që ka kërkesa të shumta. Nga jashtë, don shumë an pa al kërkon për ti. Apo ti nuk i mundi që të njëjtën ku ti fikësh të gjitha këto kërkesa, nga se normalisht koha nuk lejon. Dhe i përgjigj punës, je përgjigj provimet, je përgjigj shkollës, apo por disa obligime që i ceka arresta asi të thirin together. Kur të, të, të pushon kjo, kërkesa e punës e shkollës e përim pushon. Nuk ka kërkesë. Ti tash lirohesh për ti përgjigjur këtu në kërkesave. Dhe përgjigjeti këtu në kërkesave i pushon edhe këto. Dhe në këtë rast, pushon çdo kërkesë, apo të gjitha kërkesat ti i pushon, ngase ki koti për gjëtynë. Andaj pushimi nuk ka më çpunim fizik por është edhe pushimi i ndërgjegjes. Ndërgjegja ime mua më, më vran nga se çesa kusht e kam vizitu kët, se kam kryer obligimin tek saj. Kur të kryj, edhe ndërgjegja ime pushon. Për këtë arsye unë e këshilloj që mos të pushon veç trupi. E të mbetet mendja e e lodhur, të mbetet ndërgjegja e lodhur, të mbetet shpirti i lodhur. Ja. Por në çfarë se pushojm, le të pushon tërçanja jon. E jashtme dhe e brendshme. Le pushon ndërgjegja jon duke i kryer obligimet që kemi ndaj të tjerëve e që na ka penguar puna e caktuar që mos kemi mundsi ta kryejmë. Prandaj mendoj që pushimi është një term i gjerë i cili nënkupton jo pushimin fizik vetëm, por nënkupton pushimin e tërë çënjes time, të brendshme dhe të jashtme, duke pushuar kështu truri, duke pushuar kështu mendja, duke pushuar kështu ndërgjegjja ime, duke pushuar kështu moralin, duke pushuar sjellja ime, gjithsesi duke pushuar në rahati, në pushim duke i kryer obligimet që i kanë ndaj të tjerë. Atë rrogjë ndëruar ju falenderoj për këtë bashkëbisedim. Ne do të rikthehemi sërish në studio sepse tani është koha të shkputemi kaq sa i përket pjesës së parë të këtij emisioni. Të ndëruar televizionistë, siç edhe kuptuat, ne këtu do ndahemi për pak çaste, por ju vazhdoni të shoqëroheni edhe me te me emisionin tuaj Zëri i Arsyes. أشرف الأعراب والأعجم، خير من يمشي على قدم، باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة Assalamu alaikum të ndëruar të lishikua, së rikëthejemi në studio, me mua pra është hoqja jonë ndëruar e njësë rama, bashkë po trajtojmë rajtojmë temen e pushimeve verore. Hoqja ndëruar gjatë përgjigje se me hershme, tisa her të format e dobishme e përmendit e dhe shkollen. Mbetemi të shkollen, mbetim pra tek këndzenësit e studentet të cilet tani janë e pushime dhe si sugjeron ju se si duhet kaluar atakohen, a nënkupton që pasi ata janë e pushime janë të lirë nga libri, pasi shpesh herë duke që ata e keq kuptojnë dhe këte ko e shfridzojnë për qene internet, për të qene për kafiterit e ndryshme, base edhe për të bërsheti, por duke që janë shumë nga librit gjatë kësaj sezone. Për muslimonin është rëndësishme një gjë të kuptojnë. Se përmërësisht a është në pushim besimtari, një riu, apo është në aktivitetë duhet që vazhdimisht të ruaj kapitalin e ti të rëndësishëm, e që është koha. Islami ka kushtua rëndësi të posaqme dhe të veçantë kohës, nga se ne në këtë botë jemi arë për të kry një mision. Allahu Gjallaj Gjallaj nuk, nuk në ka kryuar neve këtë, në ka kryuar për të realizuar një qëllim të saktuar. Dhe kjo qëllim është i përmendur në Kur'an, ajo është adhurimi Allahut Azogjel, në kuptimin e parë të si seka, ku nuk përjashtohet as dëfrimi as arkëtimi. Kur ka mundësi edhe dëfrimi edhe arkëtimi të ndodhim. Teo në teon këtë bëhet me një mision të caktuar. Dhe Zoti i madhneshëm nga mëshira e tij na ka konsideruar si një lloj pale. Pal në në një lloj uh, tregtie. Në këtë botë zhvillohet një tregti e caktuar mes njerëzve edhe Zotit të tyre. Kjo është shumë interesante. Dhe Zoti xhallahu ala na thot neve ju i kryu një punët që unë kam kërkuja për juve edhe unë juve ju paguaj me gjennet e di e e se qëfar mirësi dhe qëfar begati është që si kur se thotë Muhammedi Sarasam në te ka që syrë nuk ka pa do të qdo bukuri që ke pa në dunja di se gjennet e është ndryshe dhe atë që ka nuk ka dëgjuar qdo zë të bukur që ke dëgjuar në këtë botë di e se në gjennet ka zëra më të bukur dhe në te ka atë që asmen dhije, nuk ka pas mështë ta imaginan do të nëse ullë është dhe imaginan për një bukuri ka mundi të jetë shumë mahnitse. Dije se gjeneti është ndryshe, shumë më bukur. Nuk ka mundësi njeriu me çfarë do lloj shqicit të ti me çfarë lloj përpjekët e ti ta paramendon çfarë është gjeneti. Zoti po të po ta dhokat. Po mirë zot, me çka na më blek këtë gjenet? Allahu të ka një kapitalin. Në si kurse të rektuar ka një kapital dhe me atë kapital pas e bëndër ti. Kapitali jonë në besimtarve është jeta jonë. Kjo jeta për e ki jetën E ki mundësin të jesh pjesë e, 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 e kësoj marveshje. Një një kur vdes, merë fond më. Nuk ka mundësi më të fitan. Përveç e rastëve të saktu me kur kalon veprat mira, kështë më rastë kjo është tim tjetër. Por në esens, mbyllet për të libri i, i marveshje së trektisë me stidhe me salahë gjellë dhe gjellalu. Në që jetë është kapitali kryesor, atër cilë është ajë që e mani jetën, koha. Koha është merën cishmja. Pra dhe Allahu Gjelle wala përshka këtë e rëndësisë e kohës betohet në kohën. Dukë dhonë vële asër, pasha kohën. Automatikisht mas i betimi, thëtë Allahu Azo Gjell, inë në lë insanë fi khusër. Me të vërtet njerët e në humbje. Do të tëtë, shumisa për njerët nuk e dim lirë në kësaj kohë. Për të shumë për duhet më ndëllit këto. Edhepse për shumë, duhet më starojmë lirë në kohës. Duhet më starojmë se në këtë botë duhet shumë të marim. Sikur se thot një, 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 një shambull Dituria në qovë se ti e kërkan është shumë e madhe. Nërsa jetë për të arrit, atë e është shumë e shkurt. Në ti nuk i mundësi, si kurse përshme të thonë, e ki një oqan para vete, apo, dhe ti duesh, apo, që të zbrazin nga kjo oqan me këtë lukë, përso të je gjallë. A du të ki mundësi me një lukë të zbraz oqanin nga një anë? e pa mundësh mështë. Kjo është dituria. Përbëzionat e nuk merë fond, kur? Jeta për të arrit këtë dituria është shumë e shkurtë. Për të asojnë si besimtar, duhet që në qësë jemi liruar nga mësimit obligative, jemi liruar nga, nga lezimi i, i matematikës, i fizikës, i kimise, ku edhi landve tjera që janë atje, gjitho kërës për rësën e ti, nuk dhe të se si liru nga diturija, ti liru nga, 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 nga lënd e caktume, por duhet që gjithë mund në shëqërin të në të jetë libri. Dhe këtë duhet jetë pushimi ju në kryesorë, ka shumë për shembull libra që botohen, janë dalë, edhe ja ato që na mësojnë fen ton. Tash biblioteka islame është e mbushur me libra të ndryshëm. Sa i them dikujt, a ke lexuar kë libër me dëshirë që lexuar, por provimin nuk po mbledh. Me dëshirë që lexuar, po e ngarkuar me punë, kështu më radh. Mirë, ne e kuptojmë këtë ngarkesë dhe asnjëherë nuk e thrasim as kënd që në llogaritë leximit të librave fetare të dështon në studime. Ja, asesi, primarë studimi, po tash ka pushim tash e ki shansën të ndëgjosh një ligjëratë të bukur nga ndonjë hoj, ki mundsi të të mësosh ndonjë program të kompjuterit që s'ke ditë, ki mundsi të mësosh ndonjë gjuhë të caktuar, ki mundsi të lexosh në libër fetar, ki mundsi të shumta. Prandaj unë i kshilloj studentët dhe nxënësit që mos të ndan nga libri. Në çës si janë ndan nga bankat shkollore, janë ndan nga ligjëratët e profesorëve të tyre, janë ndan nga librat e lëndëve të tyre profesionalë që e kanë zgjidhur profesion, mos të ndan nga libri si pjesë e jetës së tyre. Rësishme, ka se kjo është shumë rëndësishme dhe atë që ka komunësi njërë të kompenzën këtë rast, nuk komunësi të arin në rastët e tjere. të tjere. Atëherë, kur jemi të këshfrydzimi kohës në të dobishme dhe në zënja në dies, do të mund të na përmendin do një i cili flet në lidhe me shfrydzimi e kohës, pa dyshim të na përmendin edhe do një ajet kuranor i cili flet për mënyrën se si duhet të shfrydzojmë kohën. Ajetet dhe aditet në këtë dhe dimjen të shumëta dhe në të lojlojshme. Të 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 Une kisha me vequ një ajet në fund të surës El Mu'minun, kaptina El Mu'minun, kaptina e besimtarëve. Allahu Azogel në fletë të për një dialog që do të zhvillohet mes Zotit edhe mes disa nga kresët ti. Të cilët e kanë neglizhuar kohën, e kanë quar poshtë kohën, nuk e kanë shuizuar kohën për të realizuar atë qëllimi që e cekëm, adhurimin Allahu Azogel. Nënë që shumë njerëz i pyshë, pëse nuk falesh, nuk kam kohë. Qështë nuk e kohë? Oshtë ko e pa mundshmës me gjithë kohë mu falë. E pa Nëse na, na imi dëshmitart praktik se kjo dilemë është e pavend. Ka se edhe na kime obligime, ka njerë që jam biznismena, ka njerë që jam përmesurat dhe falen. Kërë që ka njerë që do të arsojnë ditë në gjykimit se ku do të thotë ditë në gjykimit. Kem le bithë të më fil ardi adë dhe sinin, sa kene në këtë tokë, sa jam mërë me se kene rënun këtë tokë, një një që nuk është në kënë zëtë, le bithë në jomen, au ba dhe Ti më lejt një ditë po më lutet apo ndoshta gjysë ditë. Ka shkuar shpejt. Për një që nuk e shezon ku, nuk ku, ku në mbushur, apo shkon shpejt. A ke pa një që kanë provojat e shumta, thot po më që 100 vjet i kam. Për shkak se e ka stërmbushur me të arritura, e ka stërmbushur me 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 me, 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 me suksese të ndryshme. Sa ai që s'ka diçka till, i duket 20 vjet si, si 2 ditë. Nga se nuk ka me qëka me, me, nuk ka me qëka me logarit atë që ka kaluar. Me. Pra që dëshpërim na përmend Zoti që leuar të këto njerëz që kanë humbur kohën, do të dëshpërojnë për të ditën gjykimit. Nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ata që humbin kohën dhe nuk e shëzojnë në veçanti këtë lirën që po flasim për këtë pushim, i quhen me një term shumë interesant, që ndoshta në gjuhën shqipe nuk do të kishte mundësi të përkthehet me një term caktuar, por do ta përktheja përmes kuptimit, jo përmes shprehjes. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, një më tani më gëbunën fihima këthirë më në nësë, e sëhatu e lë farakë. Thotë Muhammed a.s. dy begati janë që fatë këtësirët shumitës e për njerëzve e ka përdo shprejnë më gëbunë. e për njerëzve janë më Ato janë shëndeti dhe kohalirë. Qëka është më gëbunë? Djetarë kërë kanë komentuar shprejnë më kanë thënë. Një pre kuptimeve të më është ai cilë e shetë të shtrajten për një shumë të lirë. Për shambullë, dikush e ka një telefon dhe dën me e shit. Edhe ai që ia shet telefonin thot apo më për 300 euro, thot ju vetë nisën për 50. Don ky është makbun. Ka mundsi të fiton shumë me ato që ka, hiq dorë nga fitimi i shumë, do të fitosh diçka shumë pak. Don kështu e trajton pejgamberi sa sa njeriu i cili e hum kohën e tij, në veçanti ato që ka që të lirë. Ka se ka mundsi që përmes saj të fiton shumë, të arrin shumë sikur që sekom, por ai refuzon duke mos e njohur vlerën e kohës, refuzon që të fiton shumë, dëshiron që krahas ofertës si që e ka për tashit më në shtrajt, e refuzon dhe dëshon të sa shet shumë shumë lirë, e që fatkeqësisht shojmë rast të këtilla në përdishmëritë e njerëzve, saqë so njeriu i mbushet mend dhe thotë, po të ishte e mundshme të blihet koha, do të ipnim para të shumta që të blejmë nga këta kohë nga sektorin e ky duhet. Atëherë hoqë ndëruar Allah ju shpërblef për mes haditheve dhe ajeteve në fjallë e kuptuam se si duhet të shfrydzoj njëri ju kohën e lirë. Do të mund të nga regoni edhe për profetin Muhammed Pacha dhe Mshira Allah u të qofën bita se përveç misionit të ti si i dërguar a i ka gjetur kohë edhe për aktivitete rekreative dhe sportive. Do të mund të nga regoni për mënyrën se si e ka shfrydzoar a i këtë kohë. Kur flasëm për jetën e pejgamberi sallallahu a.s. do të kemi parasysh atë regullin që përmendëm në fillim se jetë e besimtarit e tëra duhet të jetë mbrenda tërësisë sa adhurimit. Tërësia që nuk përjashton dëfrimin, nuk përjashton arktimin e kështu me Andaj besimtari çdo sa ne bën në emër Zotit, edhe gjumi i tij kur sflaj, un flaj me qëllim që kur dëgjom ti më i fuqishëm, më i aft për kryer obligimet e mia. Atë në këtë rast, nëse me këtë një flaj, edhe gjumi më është adhurim, shpërblehesh shpër për këtë punë. Dhe kët ofertë në thojza, po e them të të kësaj pagese kaq të madhe nuk e gjen njeriu përse në islam të paguat të gjumë, kur kush të paguon për gjumë. Ma dhe njerëzit nuk paguon për punën që e bojnë si duhet. Se lemo për ato që nuk e bojnë. Për rësën e në islam, në që se lidhët me njëtën e mirë. Pra i dërguar i sërë Allahu al vërdimisht ka qenë i interesuar dhe ka insisuar na që të fut hare në zemët e njerëzve. Dhe ka ndonë nga kohë e ti për këtë qështje. Si kur se thash, kërë i ka obligime me siguri, por në që nga kohë e ti për të dëfryrë, për të ofruar arkëtim, pushim, antarët e familjes së tij do të, të për këtë tek Allahu Azza Jael. Ande ka qenë një orë që i dërguari sallallahu alajhi ka garuar me gruan ti, tij Aisha në deve. Do të ajeni një deve, ky një deve dhe ka garuar me të. Disa ka fituar i dërguari sallallahu alajhi wasallam, disa ka fituar gruaja ti. tij. Don ka qenë jeta e tij sallallahu alajhi wasallam. Kan ardhur disa nga Etiopia, disa valltar në të kuptimin me shpata duke du, duke demonstruar artë ndryshme luftarake në xhami dhe ka lakmuar gruaja e Aisha si ishte atë i dërguari sa rasem është bërë shpinë për të, ka hipur ai mbi shpinën e tij duke shikuar atë çka po ndodhte në xhami, derisa i ka thënë dërguari sa rasem a është mjaft më, do të a, a u bë mjaft? Ju e kanë thënë jo pak, ka qenë edhe pak. Nuk ka hiq dorë i dërguari sa të derisa ajo nuk ka hiq dorë. Në kjo është dieta ti e mbushur me këtë rast. Pasi kemi një fëmijë në kohën e pejgamberit sa e ka, ka, ka pasur një zog të vogël dhe i ka ngurrë zogu. Atë i dërguari i ka thënë O filan, duke, duke e lastuar me emrë të vogël, çfarë bëri zogu? Të në ka gjetë ku për të dëfryer edhe këtë fëmijë, për të arritur edhe me këtë, e kështu me radhë, jeta e tij është e mbushur me këtë, nga se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam na ka thënë sikur të thash të bushesh në fytyrë dikujt është sadak. Madje ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam për veprën më të mirë që ti mund të bësh është të futesh harë dhe gëzim në zemrën e dikujt. Ta dikën, ti mund të ta me fjalë, ti mund të ta me çka Nëse ai gëzohet, ai dëfrihet me veprimin tënd, ti ke rrit sevapin. Duke na hapur me donë të shumë të i ai dërguari sallallahu alajhi duke na ofruar mundësi të shumta për të garuar këtë aspekt, na mëson neve etikën e, e arritimit dhe etikën e e e e e, pushimit. Si duhet një lëshë, nuk i mundësi ta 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 dëfresh di kan Po çka këtu i bën? Kur i lir. Andaj kështu besimtarë zon kohën e etit të lirë, duke i dëfryer të tjerë duke i argëtuar të tjerë. Normalisht edhe ai së bashku me ta. Po ndrem të parë nëse është kry familjar, mbetet familja, familja e tij. Atë rrojë ndëruar dal nga dal ne arritëm këtu në fund të këtij emisionit, por para për mbylljes së emisionit të doja një këshill të përgjithshme, se si duhet të rishikuesi tan ta shfrytëzojnë kohën e veçme së pushimit të Për fund nuk mbetet që të them tetë pas ato që e përmenda gjatë emisionit që e, e trajtuam këtë temë së bashku, mbetet porosia ime kështu. Islami është një fe me të vërtetë universale që nuk përjashton asnjë kërkesë të njeriu që e ka normale, që buron nga natyrshmëria e tij. Duke mos përjashtuar kështu edhe pushimet edhe dëfrimet edhe rrëtimin. Madje Islami e fut pushimin në brenda të tërësisë adhurimit, brenda territorit të të adhurimit. Ki mundi të pushosh edhe të adhurosh Allahun xhelalu ala. Fitosh sevap. Shuzoj këtë shans. Shose e këtë mundësi që ta ka e bëzoti gjellë e gjellalu, duke kuptuar drejtë islamit. E dyta, kështë të gjithë që të pushojmë, pushojmë të vërtet, duke mos në ngarkuar me borshja, me kredi, e me marzina të tira të ndryshme, që vetëm në engarkuajnë dhe në nëndzinë jetën dhe nuk japën kuptim pushojmi tonë. Dhe e tërta që duha të kështë të gjithë, shikua si të është që në qofë se pushojmë, letetë pusho shans për të kënaqur dhe gëzuar Zotin ton. E jo me i dan për të hidhruar Allahun xhela xhelalu. Nga se nëse ne pushojmë dhe rrjedhim nga ky pushim joni, hidhnohet Zoti në neve, çfarë pushimi është ky? Si ka mundësi me pushu fëmiu kur e din se ka mbetur baba në shtëpi duke mallkuar? Ç'është pushim ky? Edhe nëse ai mundohet të shfaqet se, që shfa që se po pushon, kjo është shumë artificiale. Në çfarë pushimi bëj unë kur unë e di në këtë gjëne që po gjindem tash, në këtë vend që unë jam, kjo pamje imja Zoti vazhdimisht derdh mbi mua hidhrim. Më përvon nga mshira tijë, pak u fishme, mbë, e tij e pa kufish me kështu më. Kë nuk ka pushim. Prandaj le të pushimi shans për të fituar mëshirën e Allahut. letet fitimi pushimi shans për të fituar falin e Zotit. letet pushimi shans për të fituar klancin e tij, e jo e kundërta. Andaj pushoni për mbrana këtij kuptimi, nga tek e fundit pushimi esencial dhe pushimi real dhe pushimi kryesor është ai që besimtari do ta bën në xhenetin e Allahu xhallahu ala, ka sa ai është pushim real. Këto janë disa pushime për të sigurisë e kanë sik dietarë sigurisë luftari. Pushon, por nuk ik nga lufta. Pushon për ta pastruar pushkën, pa, pushon për të ndruar pozicionin, por asnjëherë duke mos ikur nga lufta. Pushimi kryesor për për luftarin është kur merr fund lufta, kur të fiton dar mikut. i pushon. Edhe ne ende jemi në luftë me vesë të këqija, jemi në luftë me shejtanin, jemi në luftë me dukurit të këqija. Në çështë pushojmë le të pushojmë jo një shans për të rikthyer sa më fuqishëm dhe sa më guximshëm sfidave të jetës në përgjithësi, ndërsa ta shpresojmë atë pushimin kryesor që është në mëshirën Allah e Allahu xhalla xhalal në xhenetin e tij që elus Allahu xhalla wala që të na mundsoj të gjithve, që të pushojmë në njën e freskisë e xhenetit ditën kur do të jap Zoti xhalla xhalalu rrobat të tij të mirë këtë pushim. Atë rrogjë ndëruar me këshillat e dhëna nga ju me këto këshilla të bishme, po e përmbyllëm edhe këtë takim. Allah ju shpërblef në emër të televizionistëve ju falem ndaj për prezencën tuaj edhe ju vetë të leftë dhe falim lirës për ftesën. Të ndëruar të rishikuhës, ne këtu të të ndahemi. Unë ju rëjë pushimet të mbara, dherin e takimin të në të radhës, pa dhe mshira, laut, qof me ju. Esremu alikum.